Jemi kthyer në studio dhe tani është koha për materialin, në fakt për të ftuarin e parë në studio. Yll Imeri është 13 vjeç nga Podujeva, i cili ëndër qysh kur kishte qenë krejt i vogël, e kishte të bëhej një floktar i njohur. Këtë pasion të tij filloi ta zhvilloi qysh herët, ndërsa tash ka mësuar stile të ndryshme flokëve, të cilat do t'i realizojmë edhe këtu në studio. Por më shumë, kam kënaqësinë që Yllin ta pres sot. Fillimisht, apo të pëlqejnë që shu i kom regullu flokët? Po, shumë. Po, shumë. Sa, kur ti takoj njerëzit, u avnën syrin kështu edhe stileve të flokëve që ata i kanë, a? Gjithmonë i këqyre që shu janë, edhe gjithherë më pëlqejnë shumë. Pëlqejnë shumë, a? Po, flokët, a ke pasrë mundësi me më përcjela, i mbaju në mirë kështu zakonisht flokët? Po, shumë. A? Po. Qka të pëlqejnë ma shumë të flokët e mia? Më pëlqen gjyra shumë, edhe modelit që shiban. Faleminderit shumë, por ti zakonisht i sugjeron të tjerët se qysh me i regullu flokët? Po. Për shembull, nëse ka ndonjë detaj që është pak më keq, gjithmonë mundu na mja regullu. Po, sa të afërmit kështu për të lodhe në një farë forme? Yll, që kam ju bo flokëve, yll, apo mi regullon flokët? Ndodh shumë herë që më thojnë, a mi regullon për maturë të klasës, qikat e klasës, edhe jam shumë i knoqen. Po. Edhe në familje ko që më thujna, më në shumë që kërkujnë, edhe unë e kom qef shumë. Në fakt, yll, ti po e realizon pasionin tënë, sepse dëshira jote gjithmonë ka qenë me i regullu flokët. Kur fillove me u marrë me floktari ose me regullimin e flokëve? Në fakt, unë e prej që më konë shumë i vogël, këm pos shumë qef, i kom të regu edhe momit e bobit që po këm qef me konë pak një profesion pak ma ndryshme, me konë një frizer. Edhe qka thamë prindrit kur ju thasë i fillim për duhe që jenë frizar? Më kam bështet shumë, nuk ka pos asë një këndështim. Edhe kam fillu tana i qëtë të prit të këqyrë, kam këqyrë shumë frizerat një uftën. Edhe pas taj e kam din një paruke. Edhe kam fillu kam bo shumë modelje, edhe më kam dollë shumë mirë. Do të thëtë krejt këto modelje të flokve që po i shohim janë të regullu me priteja? Po tash sa vjeç ke qenë dikur kur e pe që po ke dëshirë me u marrë me flokët? Kur e më konë dikur 5 vjeç, 2 qështë. Veç 5, a? Po. Gjithë i kumë thonë momit atëherë së këmë dite dhe qatë shumë. Amo i kumë thonë në kumë qef me konë një frizer, i kumë po shumë edin, kumë po shumë frizera. Edhe kumë thonë që këtë dhëtë me konë profesion jam i duhur. Po tash të regom ti mu që ka të bënd të përshtypje ma shumë të flokët, që të ja që vogël me i ditë që po kitë dëshirë me u bu frizer. Dhe që shumë pëlqen shumë flukëm, edhe i kushtoj shumë rëndësi, më pëlqen shumë. Po tash, të bojmë përshtypje vetëm flokët e vajzave, ose flokët e gjata më sakt, apo edhe flokët e shkurtra? Edhe flokët e shkurtra, ama ma shumë pëlqen gjotat. Po, veç me gjithat, po du me i ditë cilat loje të modeleve të pëlqen ma shumë me i regullu. Flokët ma thjeshta, apo stile pak ma ekstravagante? Në fakt, më pëlqen pak që në pak ma të thjeshta, nuk këm qef me konë shumë rënë, edhe frizurat i bëj pak ma letë, më të leta. Në qëfar moshe e blejte këtë paruke me cilën ke eksperimentu edhe ke mësu? Im konë 11 vjaç, kërë e kom le, edhe pej atëherë kom fillu e kom bërë shumë modelje. Do të të praktikon që 2 vjaç më sakt. Por, une, mbreja saj që kom kuptu, ti i angazhu pak edhe të këtezja në salon, gjatë kësoj vere që e lam pas, ha? Qysher dheri tek ideja me shku me ndihmu tezën? Tezja e ko salonin që shumë vite, edhe pas taj jem shku edhe kom thonë përshkoj pindimaj tetes, edhe jem shku edhe i kom ndihmuem. Në qka i ndihmove ma shumë tezës? Ma shumë kom bo dreva, edhe qem pak ma të thjeshta, që i di pak ma shumë. Po, por atë besonin klientet që ti me ja u regullu flokët atyre? Kam do dhe që s'kam pos njerë qef, po kërë kam po që shikon boj, kam pëllqy shumë, që njerë normal jenë tuk që jenë pak i vëbel për me punu edhe, po jenë do shumë të knoqnja. Po, që shumë ndishe të kur të refuzojshen për me ja u regullu flokët? Njerë ndisha shumë keq, po kur ndishin të knoqnja, tani ndisha shumë mirë. Ndroj këtë disponimja, a shkojnë pak të këtë? Tek parukja atje dhe me na demonstru diqka, qka të kesh qefte. Une i kom regullu flukte dhe vështir me me... Se s'kish pas probleme dhe flukte mija.
Kjo është parukja me cilën ti ke ushtru për sakt 2 vite, apo? Fillimisht e kum zgjedh me bo një pak ma të thjesht. Është vetë një besht për mas. Po. Edhe është shumë e thjesht edhe shumë mirë. Hajde të shohim, hajde të shohim. Për ku inspirohesh ma shumë sa i përket modeleve të thjopet që i regulajnë? Ata mbaj kokën në kështë? Po. Këqyri shumë në Instagram për cili shumë frizira. Po. Po ashtu edhe të tjetë jashë punëturet që është i bojnë edhe më pëlqen shumë. Po tash cili frizer t'ka bo t'i për veti që ti mja për cilë punën në vazhdimësi? Ka bo shumë kaci edhe kom qef me arritë shumë se aj. Njejtë si kaci, a? Po a i kënë dëgju historinë e kacit që e ka rëfy shumë e shumë herë, a? Veç t'jesht e ka ndjeko andrën e ti edhe nuk ndojnë në asë një moment. Edhe e kom kë gjasi problem. Kështu se gjithë jëmë tutë. E dhe një faktë njëherë jëmë tutë. Që atëherë që më thëshën klientët jo njëherë së përdu se i vëgëll, ta një thëshë rëpëse. Po në fundë jëndo shumë të knoqën edhe këmë po që e shkërë. Për çka je tutë? Qëka të ka friksu? Jëmë tutë që në është asë mëjë, a më o këmë ujtë edhe shumë jëndojë knoqën. Të kthehemi tek historia e kacit, qëfar t'ka bo përshtypje ma shumë tek historia e ti që me t'inspiru edhe me t'motivu edhe me thonë onë edhe një ditë kome arritë suksesin e ti? Ka bo shumë përshtypje që kështu s'ka mujtë shambull, e ka ndikë gjithë ondrën e vetë edhe ka posë qefë shumë edhe pra ndaj kom thonë edhe në nështë të mujtë me posë një histori si t'kacit. Për a ke provu me kontaktu me të, me i tregu që një farë forme e ke inspirem saj për këtë karierës? Edhe s'ma ka këthy. Aha, nuk ta ka këthy, a? Hajde, a i bojmë thirje ka qitë që thash me të ndje këty edhe me të tregu që ti je inspirimi ti edhe ti dëshirën me qenë si ajnë të armën. Thash, sa jetu e praktiku, sepse ti sigurisht je edhe në shkollë, sa po ke kohë me e praktiku këtë pasion të ndin? Në faktu në lëshuna pak jam para dite, edhe filloj të anaj si të lëshuna ka shkolla edhe vinë shpiv, filloj me bo shumë modele të flëgëve edhe i bëj shumë mirë edhe si të shë një model nuk ko nevoj asë me po që shpërbën kejtë di veç për vetës tam. Po, dhe të dhe e provën në metodat e tua? Po, e provën në metodën tem edhe më dalë ashtë. Dalë gjithë morë mirë. A të shohim që shpo e realizën këtë, paka shumë që shumë e i konflikt sot, ha? Shpo. Edhe këm qef që e jëndë detoje pak ma të vëgla, këm qef me këmë edhe këtu shumë mirë. E ju me bo pak ma kreq. Do të tje detajes në punën që jene bënë? Ti ta që zakonisht shoqet dhe gjithë thonë që kur të është në mërëmja maturës, si propozojnë me au regullu flokët. Por kanë kërkesa edhe familjarët e tu tash që të besojnë, sepse e di që shë e bëm punën, cilve ja u regullën flokët? Në fakt, momit, ja këm regullu së disa herë, edhe jem shumë i knoqën që e më gjejen. Aha, do të të ajo nuk ndalën, ha? Po, ju. Për kërë. Po, motra, ke motra? Po. E aty, apo i maltreton edhe ato? Kam veç një motër edhe ajo më ljanë shumë, edhe ja regulloj flokë gjithë. Po, duke e po këtë dashni edhe këtë pasion që e keti për këtë punë, qëfar sugjeron motra dhe mami? Mami më thëtë ma shumë i bëj dreda, volvolje kështëm. Motrës ma shumë i bëj si bisteka, pak qështu ma thjeshtjen, që e kohë në shkullë gjithë herë i bëj bisteka qështu. Po tash, kush është ndo një këngtar, apo artist, apo ndo një ftyrë publike që ti kishe pas qef me regullu? Kisha pas qef, në fakt, kështu këm qef Kim Kardashian. Po, po hajde Kim Kardashian është pak ma problem. Prej këtu në tonave, kënd? Leonor Aja Kupin, që i ko flok shumë të miram. Melinda, Tajna, këtu qenë. Tështë, ti zakonisht, kur preferon me ja u regullu flok, dhe të ti edhe ja u shef flok ta janë përshtachme për me i regullu të ja, po? Po, që më pëllqin shumë të leo në urajat kupit e kështë, që ajku. Tështë, do më thonë kjo përfundoj, ja? Po. Ha, shpejt edhe thjesht. Ja pas ke dëmtu pak flok të ja regullu. A shkojmë edhe me një tjetër dhe të fundit? Diçka pak ma të kompliku me diçka që rive na bëm për shtypje për me, po. E vendu sa me bo një si të bura zemomit.
që e ka bo kërkon në nësfiljodën që e ka pos Valdrin Sahite. O? Edhe më ka do... Që ato u konë modeli por që e kom bo, edhe që e më ka do shumë mirë. Do të ti një krejt të ftyra publike dhe i përcel dhe që ka bojnë edhe tek bojnë edhe që regulojnë flokët, a? Po, gjë. Hajde, shkojmë. Ashtë e vështirë për me u realizu? Ju, se kom shumë vështirë, se... është shumë lasë më duke të muë. O nej, se ty duke të letë, sepse për neve sigurisht që është e vështirë. Tash duke qenë kaqë shumë se i danë flokët, ke mendu që flokët e tua me i rritë ndo njerë? Jo, nuk këm qafë me i rritë. Se tuat ke qafë me i mbajtë të shkurtra? Zdi, së më pëlqenë. Që përshamë të kaci i ka flokët e gjata, edhe i regullën flokët e veta. Amo jo, kështu këm vendus në talë më si dhjetë, nështë të këm i bo, amo njëherë këm vendus me këm veç shkurta. Njerë veç shkurta. Por ëll, kur planifikon, ndështa besoj shumë që ndrojnë me hape dhe salonin tënd, brenda një periude jo edhe shumë të largë, ta? Kur jam planet, kur diskuton me prendret, por edhe me motrën, kur jam planet për me bo një diçka të tjilë? Njëherë kom e punu me tetën tem. Edhe pas... Do të definitivisht tash më ke fillu me u angazhu të këtetja në sezon të verës. Njëherë kom qëtash edhe pa kom e shku mundësue, dikon. Edhe dikur kër i bëj 23 vjetë, diqka qështë, kom me qelë salonin të tem. Okej, super. Por tash të deri sa jetu shku të këtezja për me marrë pak edhe për me mësu punën. Këto modelet cilat i ke mësu, bëse i ke mësu veç për internetit, a? Sa këndë ndjek pak ma shumë që me po punën e tyre, që me i realizu këto modelet të flokëve? Kështu, pikën këtore? Jo, jo, prej stilesve të njohër të flokëve. Ma shumë e ndjek kacin, ma shumë të ndjek, a më koplet kështu tjashtën. Ti sigurisht po do në me mësu prej tezës, por a ka diqka që tezja ka mësu prej te edhe t'ka thonë wow, ill, apo ma mësën se që shduhet me e bu këto? E ju, së nuk o që dhe aja është kështu për grem, a mon e më shku mjëndimu edhe për flak. Aha, do të ta jo e bën edhe grimin, po ty a të pëlqen grimi a veç flokët? Jo, më pëlqen edhe grimi, a mo e këm po që ma shumë jenë për flak. Hajde të shuhim, apo na duket si stili flokëve të borës. Ta shprej artistve, kush është i preferum për ty? Jo veç që i ka flokët e mira, si që përmendi Leonora Jakupin e disatë të tjerë. Po kush të pëlqen që është duket gjdo dhe në tërsi? Bëra Zemone, që më të e bo, më pëlqen edhe kështë shumë, Leona Vjullë, ca këtu. Edhe këto se këm po kërkon, këto veç për vetë vetës pu. Nëse s'ka buhem, ka që ja ka regullu flokët? Pu. Tash, duke pas ka që shumë përqejfikacin, a kështë shku në salën i ditë, kështu me po komplet punën e ti, se qysh punën, qysh veprën. Pu, këm vendus edhe këm thonë e bobit e mame që du një ditë me shkue edhe mi kalëzu qysh modelet e flakëve, qysh i bëje kështu. E na kemi me provu këtë vetë do mja dërgu kacit edhe me bo të mundur që ti me shkue edhe me taku përse oferme. Një farforme me po edhe punën e ti, por pse ju edhe me taku personalisht duke e dash kaq shumë prej di. Mirë me pas pak lakë. Amo gjithë kam qef me punu pa lak, për me dollë pak ma pash, amo kam me punu edhe me lak, amo më shumë kam qef. E pse duket ma pash, si që po e që unë të pa lak? Se kështu kër i bën lak, bom pak ma si ljesh, edhe në dhe kam qef me kom... E po për që ata du të mja pasru flok? Po. Edhe... Se këto fjet s'ke qysh mi ullë posht pa i fiksu pak. Dhe detajet e vogla. E si vetë taj e regulojnë flokët? Jo, jenë pak ma të shkurta kështu, kur
edhe në kur kom e shkunaj kom pru, edhe amo edhe kështu kom qef shumë... Mu mësu me i rëngu dhe flukte tua. Gjithë kom qef. Tash, cili është modeli i flukve që i priton pak ma shumë? Faleminderit shumë ty, Ylli. Po shkojmë tash tek një histori e Rodhës që e ka përgatitur Erolinda. Një jetë në pluhur është ekspozita që bëri bashkë shumë artist në Bibliotekën Kombëtare Pjetër Bogdani në Prishtinë. I ndjekim detajet e tjera sepse këta artist shumë simpatik janë me nevoja të veçanta.